Ky emision mundësohet nga Cost Trade Petrol Company, Riza Hair Salon, shtëpia e mobiljeve Kushtrimi. Përshëndetje prej me e Meritonit e sonte si Wayne Rooney këtu në anën e majt, duke goditur me kok. E aty pran me e Wayne Jopo, Thierry Henry, Jon Pireva. Joni, sa numër e kisë sot? 10-shin si gjithë sulmës. 10-shin? Ja, ja, 10 jo mone. A ti e 10-shin, a 8-shin këtë. Kokëm garna. Ty bëse pas në ati 10-shin. Anglia dhe Franca, Jon Pireva e Kingu mbrapa. DJ 72. Që. A që shto të fillon një brutalin zia? Me një herë na filluj na miksi sandësh. Shumë je lisa anë, a? Mia, ma shumë mia. A? Diskotek me frutomania. Qysh? Mun full veprimtaria. Uf! Seks me kalifa mia. Yes! Treshe une sabria. Bam! Densi për miqa right. Tia. Tavëllina vjen ania. Ti full për ia e via. Gruja e fmija të shpia. Qa thot zemran ti qeni? Full piranja li qeni. Sko që dojnë kry peqeni. Me mpengu thom heqeni. Keni pun me një gjeni. Stilan të gjeki qeni. Tu balju dhep me meqte mi. Po bëjna drip me meqte mi. Mu nuk um vjun asistenca. Mu nuk um kalin skadenca. Kor ma fat si kastraveca. Qitu të koka esenca. Sigur t'ingoj ke mojt peca. Pak ma shumë se ceca. Qit lape thom edhe eca. Trunin ma gjon se enca. O, Enca! Enca! Zgjeta ma gjom vlog. E përshëndesin Encën. Gjëqysh një biga për Encën. Qëka i kisha bo Encës qëtash? Encës qëtash a kisha bo dësendës, po bullim qëtë, po. Ja, ja, po. Puc për Encën. Një puc për Encën, gjëqysh. Edhe për... Binen? Arsimtarin, ja, ja. Cilin arsimtar? Po të me gjesh që anë e Le bini në halë. Po gjatë ne i spatë arsimtore. Arsimtore. Arsimtore, gjithë okay. Qysh. Arsimtore, sërë që i anashkallojna. Sërë që sen s'ka në të nëjsa. Hajde, dytë bashkë, ne, dytë, tre. Poc për? Arsimtore. E kujt? Temën tonën të ati. Jo, bre. Jo, apa, apa për cilën arsimtore, vlo. Poc për? Arsimtore. E të kujt? Po që të kujt? E në sës mare. E në, ah. Ta loqën. Po me atë e nëca ku arsimtore, a këmë zi sovjet ja ka boha. Ajde, njerë, puc për, tretën herë. Arsimtoren. Të kujt? Të nëcës. Digab, për arsimtoren. E nëcës. E nëcës. Zonja dhe zotri, me ne, me ju, për të gjithë. Si shtot, Gjeku jo pa na ima bazi, jo në Pireva. Falënderit shumë për ftesën që ma keni bo. Mirë se ke arë. Po Nina, si në shpetem, pak ma mirë, se në shpetë se kom një mikrofon. Një super energji, jonë që shumë fillim ma prune. Me një arë me pistola me sene. Me një arë janë një sone me këty, një, dy, tre, pes. Zakonisht i bëj krajt me këty. Zakonisht kejt i bëj me këty, me një arë dance të unë. A kështë me i bo dance, goca ta qunat? Po dy portë, së shë janë ashkallej naj portë. Ma shumë gocat. Hajde, edhe një diçka. Hajde. Filloj edhe unë pak dance e fillojna me intervista. Hajde. Po nej se kjo është veç fillimi, veç për aktemse në fundi e kena. Po që ashtë, veç oja njesë, brrrra, kipsa në mëna. Në fundi e kena. Jon Pireva, për që i fiton. A kapella. Ej. Hajde. Ej. Jo Pireva. Tu e kese, më naj far këthese, sot du shëdën edhe lek shtese, veç aku lek se i shes edhe naj mese, po lese o të më thirë një birse, edhe o, ko gjagoce bese, jena ta akut jen një far adrese, lek si marë se ma pletësë një far kërkese, shas gjithë ditë nuk o pika spresje, për lek i lashket s'ko fikje ndezje, ta në gjime ty turke tu pikove turke në gjezve. Muzikën e këm dese, lopë si gjithë mojnë mrese, këta pi kongës prej se, në kongë të mojnë derse. Të ha syzat. Jan, brrra, synin. Nëmë grëve synin. Kratësimet pas. Palë ndirit që më avërmu. Joni, që sa kohë ki fillu me umarë me... Me muzikë. Hip-hopën e në muzikën e. Kom fillu më morë dikon që 3 vjetë, Fibian, po ma intenzivisht, ma me morë nga të zemre, është që një vjetë, e kom morë ashtë zemre.
Luj dy zemra i ka. Mu m'ka dal në zemrë, babla. Qa jeve të përthana? Mu m'ka dal zemra poshtë. Qysh ke fillu të sonte, mere po vatë, zemra në shpit. Zemra. Ka me ta dhonë në gjep. Problemi ma i malë ka mu konë me zemrën, për ata që pe këqyrin se. Puc, puc. Për arsin tonën. Edhe zemrën. E kujt? Tencës. Okej, tani. Ki fillu hip-hopin? E kom njës muzikën që një vjatë kështu intenzivisht. Fillimisht fillova me do freestyla. Okej. Me cën jo gëgja mirë, po shumë mirë. E kam prit shumë mirë, edhe më bjanë shumë mirë. Këta në atë mirak. Ti do me thonë, ma seriosisht që shpo të regon ka fillu që një vjetë. Po para se me fillu, ma seriosisht në nënkupto që para prakisht i ke ushtru edhe nuk... Qa është? Që nuk je kon... prezent në muzikën tënde dhe personale. Qashtë, po, personale ta, më një që kom publiku, po personalisht jo mirë me të kogjan. Kogjan më kogjan. Për që jo shumë moti, po qatë so jo mirë intenzivisht për panol, qashtë. Unë e prej vogër kom pas qef me konë moderator. Nuk nën kupton që kom fillu unë e moderator para 20 vitër, 10 vitër. Po kom pas qef. Qashtë. Edhe ti jeton në? Tas Ligje, këtu jetoj Prishtinë. Okay. Lodgën tas Ligja, i përshëndas këtë Sherli. I ka për Sherli. I ka për Sherli dhe prej meja. Okej. Në tas Ligja ki fillu me shok. Kom fillu qashtë me shok. Ka fillu me një shok temin mas pori, në akon me një studio, a i kënoj, këta zhajzë kënënën e kënoj, e kem qashtë dikën andru pak sanët. Me qka merët, aj? Aj, ta është në Gjermoni me qa merët, nuk është qem një najsan me ta. Fillon pytja, vi gec? Good? Good, good. Baj dia? Dia. Dia. Dia, hajde për një. Mit dia, mit mia, jom tireva. Edhe, tani? Danke. Bite. Tani shoku është në Gjermani? Ta është shoku është në Gjermani, unë e kom vazhdu këtë vetë. Bile fillimisht, kërja pa tani, sa i në konë tre avera të të najtë, njën i bëkeleo, bjën mës ma shte dhe këto me knu, se ajë si rrëke vetë. Edhe hajtë për tre bam bam tani, nisa që shtu e mojta. Më kam përkrosh është një e ma ollos, shumë jash zakonisht se ku më kam po, ma kanë që një bitë me një arë, o ardë kjo, se kanë ditë që unë spritaj i bëj. Kom shumë sene me thonë muzik jash zakonisht. Aki... Një biga për kejtë haverat edhe për familjen, normal që edhe familjen. A ki me vete në shpirt diçka që e mbanë edhe s'ki qef në herë më shkrujt në tekste tua? Valla, ja... Nështë ta thush shpesh herë mundet me u keq kuptu prej masës ose prej dikuj tjetër? Jo, s'kom diçka, zakonisht kejt që akomi qas jashtë, nuk ona i sen që e la ashtë me thonje që to s'pe shkruj, shkruj për gjithë shka, qka do që të është nevoja, qa do që ndjejon e qas, edhe është një emire artistit sa e qatë në fletë, ko njarë që e shprej në lefin ndryshe, ko njarë që e shprej në gëzimin ndryshe, e në artistat e kem pak në fletë në telefona që si sen. Unë e kom pas një shok temin, në kur jo më kanë maj vogën, në fakt, lushëm Kilikera. Kur reper s'ka ditë mu bo. Kilikera ta i lujke? Pa, pa, lujke mirë Kilikera, më nëjke prepovat këtë gja, une, bravo, aje normal, jepi, aje, në, si me knu, si me knu, hajnë me detë. Kol, edhe kësi që kanë qef me bo. Kilikera, Kilikera, Kilikera. Okej, une, sa e mor, hajde? Êshtë një shtë me... Kilikera, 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 Kili, Kera. Talloqët. Njerë me Kilikera për fënita, ndo me një Kilikera pa që ka gjithë kërë janë njësi qatë. Gjithë hëngë shatë dorë, babo. Pa e hëngë një dy dorë së lejshë. Joni, sa e kuptova ti përveç muzikës, në kohën e lirë, del me vrapua dhe merrësh edhe me sportin. Merrëna me sport, po, po. Qashtu, merrëna me sporte. Si që në në mëngjas e kom vrapin, e kom mecjen, e kom kafën. Pas sport nuk është që kisha mujtas me bot diqka tjetër ose mu mojt ka që mirë me kitë frymën. Kur të bëjsh repin, repi është pak masu dhe mëse repi jam ka rimat jash zakonesht atë frymat dhëtë gjithë qysh. Kështu që e kom pos pak edhe pa qare me doll me vrapu se so për qaf. Po kur të mësosh me nisan e bën gjithë, e ke pos, si daj drogat për mësojnë mosu në lanë li vrapi e këto që në mirat. Shumë sportista. Shumë sportista. Usain Bolt. Son të me neve Usain Bolt. Lepturat e ti. Okej, a ki kockat barë këta jo? Valla, kam, e kam kështu borkin vje, e kam shumë të mirë, kejt ma livdojnë borkin. Sa pompa i bon me një dorë? Ma shumë ma livdojnë borkin se muzikën. Sa pompa i bon me një dorë? Me një dorë,
Nja dy, po thon mikrobu. Dy, mos e qoj... Po da jo, për si boj, jo, që po kalë zëj drajt. A i bona si bon, si bon, bravo, e pikap se si bon. E pikap, që së rajta. Kohen tjetër e kalon shumë në studio, tash ti edhe ki, sa e di në fakt. Ki edhe kontrat me Bini Diaz. Po, kam kontrat me Bini. Para se me më tregu so gjatë rin në studio bashk me Bimin, po. Me bo muzik, tregom qysh erdhe deri te oferta ose qysh erdhe deri tek vendimi me Bimin. Deri te po. Për te përzgjedhja ko mort, është kogja një tip që vyn, është kogja një producenti furt, jashtëzakonisht, kështu që më ka vyjt me post një menager që edhe është producent, ta kupton ty tripin, ta kupton muzikën. Okay. Deri atë ka ardhur puna, qëto e në arsye që ka ardhur puna për deri atë. A ke pas kërkesa prej menagerve? Po, kësosh që s'kom pas me që ta fristoj la kom pas këgja, po përgjede e më kon kjo. A me pas kom pas këgja ofert, a kështu s'pi për meni, po ata që në ndjekin mujnë me ditë kësht ka qysh, jënë kon dykun këgja dhe kompani kënë kësot. Ka pas kompani? Ka pas edhe kompani jashtë, ka pas edhe në Gjermani, ka pas edhe në Zvicër që më kam oferta. Vige, po që në Gjermani, po silët ka po silët bë në Gjermani. Po silët që në Gjermani shtë jopë në gjenë. Danke, hajde. Vige, all good. Danke, bravo. Danke. Okej, okay. Edhe kush kanë qenë ata të Gjermanis, edhe pse zgjedhe mes me shku për shemull në Gjermani? Po zgjedha se kom qaf mu kon nga të njerëzve tun, muzika dhe mu kon nga të poplit tën. Me dollë direkt jashtë ashtë, presum edhe për jashtë vjen rani. Mos Gjermoni mos me në një që s'ku me orë, zata me në një që s'ku na me shku atje. Gjithqysh, po njerë jem këtu me venin tun, me njerës tun. Është, që i du shumë. Në fakt në Gjermani edhe po pëlqet shumë. Ka pas sukses shumë të malë muziku. Qashtu. Edhe të tjerë. Momentalisht, po, momentalisht jem këgja en me muzika. Si jashtë. Nëse ty, tu kishtë dhonë mundësia me shku në Gjermani, me vazhdu qatë kontratë. Qka kishe mendu? A kishe bo rap në njërë tanë në Shqip, apo e kishe mësu gjermanishtën? Ta është i povulli kështë se pi bjam pak me zgot, është puna që në Gjermani e ka një farë flowi, një farë tripi shumë të ronë. Okay. E besoj që kësha mujtë me posë këgja sukses me zonin që e këmën, po Shqip e kësha vazhdu, besoj që edhe Shqipja ju kishë pëlqyë, nashtë asë kishin di qa po thu, po me flow, edhe ata kishin këcini, e qishë po këcini atë. Ta, hajde luj qi qek, mori shirat se na kallë, kejsa dhe gale, luj qi qek, e moj dvistek, a ki gati sa e mora dhe zhe dhe albumin? Gothi është albumi. Sa i ki mbrenda albumit? Sa kanë? Mbrenda albumit. Ose mixtape, ose a i ki tamon album apo e ki mixtape? Jo, s'është mixtape, është tamon album. është në përfundim albumi. Kem kong jo për një album, po për një tre albume. Amo një kështu për me cek, se një ka me dollë momentalisht, po një tre janë ingjizojna intenzivesht, bëj pun intenzive. Në studio. Në studio, normal. Non stop tu isë në studio. Ka me pas atë bashkëpunime në brenda albumit? Po, ka me pas bashkëpunime. Bashkëpunime kam edhe momentalisht i kam një tri bashkëpunime. Kam bashkëpunime. Po, që s'ka ndoll ale. Na trego, more. Jas, po fulli. Na trego. Bjan shumë. Na trego. Na trego. Ja. Okej. Okay. S'moj me i përmend, po po, janë një tri bashkëpunime. Kanga ere është qujt papa. A në album, ka me pas, në pëndin. Si. Kanga ere është qujt papa. Papa u qupo nga fundi që këmbo. Ka qenë kuptimi papa? Po, ka qenë kuptimi. Apo në kuptim papa në italisht për shambull. Jo, u konë ta mën papa, shimin dhe gjomi. U konë pak konga më artistike se kongët e tjera që i bojnë zakonisht. Jo mënu me shprej diçka tjetër, jo rap, jo me shprej agresivitet. U pëlqy, po besoj që repi pëlqyhet ma shumë të na, ma shumë me prej kësene. Ajo nuk u konë, ajo ka prej. Sonte, me tregu drejtën të sonte, kur fole për repin, unë sonte kom një karton të kuq, po të kalëzoj e kum kompleksu vejnë runin me qitë drejtës. Po dukët, po dukësh. E, sonte vesh të bëj, nëse meriton. Ta do kartonin e kuq. Okay. Presin, besoj që e meritoj, se zakonisht ku meritu sane. E, perfekt, aty si dijet ashtë, në fundën e. Ta do kartonin. Më s'voll para vokë ty. Papa, konga e parë, yep. Që është me? Me videoklip. Ok. Po, është konga e parë. Pse zgjedhe kongën e parë me ardhë me diçka ma ndryshe që nënkuptohet balad, e jo me ato që ti
je pëlqy në rrjetet sociale si që kanë qenë freestyle. Pse erdhe me diçka ndryshe, ma bajat? Po, erdha me ndryshe se këto diqysh më bënën thuj se si bajat, apë din që se doshta, thash hajt bi diçka ndryshe, pse jo, na i kem 300 misane që këna mi pru. Kjo vendosa me qitë ma ndryshe, po, kam edhe një projekt që t'irë ndryshe. Ndryshe? Po. Qa thua të ndryshe? Po, unë jëm ndryshe kejt, ndryshe, ndryshe, e muzika ndryshe kejt, ndryshe, ndryshe, dhe me këti se paske vrejt, qyshte, qyshte, halo qatë i koke met në përqyshe. E shka jeti ma ndryshe se krejt të tjere që jëm për momentin? Po, për momentin që jëm kom shumë sa në janis diqyshe se me ljudu vetëm, ba. Zonin e kom ndryshe, okay. Tripat i kom ndryshe, se më karo me najtë, rimat i kom jo ma ndryshe, po një 90% ma ndryshe. E unë e këto momente, joni të marketing. Shkojmë në marketing. Gati e ki mikrofonin. Gjep. Hajde, marketing. Presim. Me ne, me ju, për të gjithë, si që thot na ima bazi, kartoni koq, për jom pireven, pjesë dytë. U rikthyma, a e në disponim ajo? Gjep në disponim. E di që të pëlqen ma shumë, me repovat, po në edhe pak pytje po të bëj. Edhe vazhdojna, sa instrumentala ja ke dhonë DJ 72? Ja ku më dhonë diko një 20. 20? Po, 5 ku mi bo këtë. A me arrestu se unë të bina që mi bo, Jonit? A? Unë e ja të arrestoj? Ja. A më në shkartën të kujhlovë jam se i kam edhe dëpun. Mësëm qënë. Bone ma theve kamën, karton të kujhë. Karton të kujhë, okej. Okej. Si i ka që zakonisht, po... Po thëmë, për rasisht. Ta, ljoshtë. Joni, a keme vazhdu me bo freestyle për Instagram, a jo? Po, besoj që joni, are jo, kemë spote, kemë këgja punë, punë të madhe, e freestyle atë jenë punë, ajde, a që ma kam jenë që të bëj një pishë atë? Spontanisht. Spontanisht janë atë që i këmë bo. Atë kanë pëlqy, krej që i këmë pas pjesë të emisionit, edhe kusht ka pëlqy mas shumë ti, që e veçan? Me një emisionin me këqyrë, po krajt njerëz, nuk i kum po që e në konë është ta prezent, po okay. Diso po të mirë në konë me përmen kërkën eqë. Por e perkat? Mirë edhe reperkat, po më pëlqenë edhe këgja stelion të bo reperkat. Okay. Së është keqë, veç bynë, edhe naj një atë këtë ere i bënë. Diska të lezeqme atë? Se t'jam bëllë përko. Aaa, këshërë më rejoni t'i dash bukuroshet, a i don t'i bukuroshet ajo? Normal që i bukuroshet. A ma shumë ja don arsimtaren encës a bukuroshet? Arsimtaren encës. Puq, puq! Joni, qka kënon ma shumë, qka repovat ma shumë? Mos t'il në bukuroshet që m'jan keqës e t'i shkakojnë, okej. Ja, e din bukuroshet. Në Instagram, jon Pireva. Jon Pik? Pireva. Pireva. Shkryn bukuroshet mas emisionit. Po shpresojmë që po keqë këna me... Joni, qka repovat ma shumë? Edhe a jon dvërteta fjallë qka i thu? Jon shumë dvërteta, për arzyje që nuk fulli shumë sanë, nuk u met. Pak me thonë ashtë të skomit të BMW-ja Mercedes-i, kom ecë, adin, kom shku pak. Unë e shkruj sa në qka tjirëve besej qësë që shkon me më, për shamull jom gjandje me shkru për tukë, për tavan, për qato që përshku në gjandje black, për brof, derës që e qilë derën. Kështu që nuk me asë qatu në shkru gjithë qka. Për arsimtarën e encës. Ajo gjithë ta me punë, apo po mjën gështë. Me po më abo në reptur, për arsimtarën e encës. Jasht Joni. E ke përmen në një freestyle dhe ka bërë shumë bujt të madhe në rjetët sociale, Agjin Sabri, cilin e përshëndes shumë ikonën e muzikës. E përshëndes shumë ikonën e muzikës. Edhe e ke bërë një triol në lidhje me... Me Sabri Fejzullon, po. Agjin Sabri, po e kom bërë... Edhe kam prit mirë. E kam prit jo mirë, por shumë mirë e kam prit, edhe është ikona, e normal që pritët mirë, veç prezenca ati, besej që i bën njerëzit mu një mirë. Okej. Okay. Edhe e kom bo pak ashtu si fani, unë e kërkomi me freestyle akomi pak fani. Edhe e kom morë Sabri Fejzullon, e kom e njëri... Në fillim të repturës? Se zdin hitë sa më valojë, si mu këthy një pop Sabri Fejzullohu. E pe i kësoj ka livë krajt kjo që me nejshat që dhe Sabri Fejzullohu, ja njës me bora, besoj që dëj kish mujtë. Jo, qysh? Besoj, po besoj. Qyra më rejone? Ashtë shumë e vërtet... Jashtë. Ja, që tashtë. Lembret kënoj bo. Joni, sa pëtë përkrajnë, kom pa shumë përkrajet madhe prej repereve që kanë respekt në industrin që jena për momente. Gjithashtu dhe në kom shumë respekt madhe. Cik kanë qenë emrat, biga emrat, për krejt? Po, okay. Ajde, tregona pa. Me emra, fillojme dhe me emra. Ajde.
është Mojki një, për shambull, mos pari na i këni shrolla jo, Mojki, Getinjo, Moziki, Lurikoli, një qeve që i bimbima, tjerë ka posë është një talativi një artiste, besëm Ellen Ailey, së që jënë pak, ose pak ndirin që në ko. Në i modele? Edhe modele ko që emrat që ku mojtë menë, zhënë pak ma... Për kënë i kena kretë performancat sonte? Valla, s'po veqoj dikëm, ja, ja. Krajt, a be veqoj arzimtarën e jëntës. Arzimtarën e jëntës. Joni, kur kime pru kongën e fundit? Konga e fundit? Po, që kime pru tash? Qashtë, s'ka dhe shumë. Tash t'as asën se distak, po shumë nuk kam meta. Tik tak, tak, tik tak, tik tak. E me tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, son të për qefin ton, e për qefin e arzimtarës. Me ne, me ju, për të gjithë, si që fa, na e ma baze. Vejnë runi këto momente, e për qefit kujt e kena këtë performancë? Për arsimtarën e Encës. E për qefin e arsimtarës të Encës, edhe të kujna, dikuj tjetër? Të arsimtarës të Terry Henryt, Masivic. Bravo! Rima Trimes Busta! Rhymes busta, rapper edhe rusta, edhe rusta, kanë me namaru busta, busta, për këtë shet qëmë shumë usta. Rejki me susta, bëna qashtu që shtypet, rana jote s'për dypet. Jom jom baba nëse për mu popytet, di që shypet, pos di që shdrypet, shqiptar s'ki vrtytet. As mene që shtypet, bima e miri qëtë një lafrytet, konkurent ati u pëjmytet. Raki e mit, biznis e deal, biznis me mil, flesht po biznis i til, si jem kështu po, biznis i cil, s'ko, biznis e real, pes, pisa për bëm, pes, pisa për bëm, se s'kom, biznis e real, biznis me mil, flesht po, biznis i til, so për bes, po bëna pes, për lekshares, dheri sot sokin dem të ares, e nisu Prishtin, doli pares, dhoj për bite në gjes, diktet e tua i gres, ljulli u jes, bugjetin res, pesha që jem, shumi, qit, hajt kalzë, qysh me bëdes, dhibit am dhe beramesk, tip jam qep dhe me bëm punën pesk, punej për resk, strudna për resk, rime dhe mjarë që ka muzikën desk, track e text, bile me ku bëm fisk, s'më nësh me mujti që mos janis, pi kanabes që më në analist, unë e du mu bo biznes me anti artist, lidhjet e forta, 200-500 për mi, 200-500 në lap, këtu o punat e to lat, me napo të pithojnë bolat, me napo me kere bësat, dhe të veqi ritmë të zat, kur full me mu heki dorzat, nëzojmë dhiban kitë korzat, tashu dhe që ka lorzat, ti me musoni mod forcat, ti me musoni mod kocat, koni arë që ti thejnë kocat, shpej bimi që të dhët pocat, në vermë që një talë që ti më bocat, me super aki mu shishoca, talim që një shpej me karoca, super e forn gjep coca, hejtat green ka vjolca, kushe qa jo ko ka njolca, aki probleme po komca, kopi i rima më fjetore me komca, tas më dhjam ka zëmoca, rrugën ta më qëthun e ndoqa, qutri ploqa, ta i poqa, smuin me dru, shtrohët koqa, djetë tuk ishi shumë kja qoqa, kem drogja me troqa, jem ko gjatë dhe roqa, ko gjatë drogja, hoqa, ko gjatë bita, qkoqa, tash po bilek si arab, tash ti do të më tirë bab, pare taram, tararam, tesha taram për bajram, foljnë e sen zërët pam, se që si pëndone unë jam, se që si loj sen unë kam, karate shiriti dy dam, para si me bëbëm ko mor gram, asi që bëna tash jom Japan, e marrë një aponin i mam, e nëzohet që jimi orman, mundët më dut për organ, mundët më shkyk i organ, gam, pesha, fjole sërhan, ti për fjoli e smotan, fjole kemi e spontan, dhe që di më e spotan, dhe që këtat një spotan, ta është njëm shumë astrogman, ti për gjerë nësë rëtman, kështë i soni Rotterdam, unë e bëjmë buk me susam, mogja të rëmë suzam. Bojmë se foja, mjek se vdoja, i sholla na qën zotin moja, femna jutën pako kesi gjoja, musëm gani mu holla doja. Dyjë tiba të shme kabelen, kërbe më shini këtele, kishin një të karamele, një sytë ligën në fotele, meri të gjbe me në bele, shumë otele, am otele, tiba më në kërcëlele, në gjabe vëstë bërë kartele, nuk e bëjna në përkele, nuk e bëjna për otele, okne me leshtele, une wiki për të dele. Bitch! Kartoni kuq për Jonin. Wow, wow, qëfar knatësie për arsimtaren e Encës. Gjithësësi. Ku a keni alo? Knatësie modhe, kemë alo. Eminem i ri, Jon Pireva. E kjo performancë shkon vetëm për arsimtaren e Encës. I kom shok të në trafikonta, ku ka bori në përqonta, nina sigur si në rjet marimonga, ma holla jam o vet bonda.
bujën ata kishe mafiosha. Hajde se pati që i typen dhe lofsha. Me ma boni cez, një qin tip ofsha. Edhe që bi, kur ofsha o vrofsha. Qa në të vesh mirë pëft, kur bjën lofja më thujnë lartë kuft. Edi kush qën kejt njën të më njuft. Bile po thujnë së është normalo bro. E thiri haverin me ma kryni pun. Mi kryni dhejt pa kon të bligun. Diski shok që ta të rejnë gjith. Qyshtu o kur gabe me krun. Koda dhe fjolla altia. Qata i ka Gjermania. Për ty jom shumë i madhë. Se unë në shejhër etin livad. Si del pitire se ki pullën e lupën. Në qanën e shorit madhë. Mës bas gat lovin li me qikaq. Se me konjon pireva fat. Zirët altia e di që tonikin. Ja ja pingoj e e pijin tonikin. Sun më të shtikur me supersonikin. Kome ti qiro veç po ta prez da kikin. Tu prure pera me traktor pikodrav. Ta hiki kryt pa dhim si fmija ljodrav. Ti njëri të koki njëri odav. Qas me dur të fola motrav. I mirë të koke kejt me ti qi. I kes që mor puna aty. Je rin fshat je pat se ju qi. Pa ljudhipin e req aty. Kom lind për mu bo ikon. Aso për ty nuk më bot vun. Se pa ti qirob s'ko me lun. Për mu ti jemi ningun. Mangu pa kan dek. Valoj kan dek. Qysh. Mangu ba kan hek. Valoj kan hek, hek. Mangu bin se ka mojt bobi po ka doll e ka hek, hek. Mangu ba kan dek. Valoj kan dek. Po thuj ku shë joni, joni o bobi. Po thuj ku shë aj aj mun me kon momin. Hun tretët gromi, kejti shoj me nuk shomi. E tin ekipa jote që me mujt dhe dhomi. Ratatatatatata. Jo po veç bër, s'ke me kon kur për mi për nër. Ti e për fër, kjoni halo ma për. Bita e fiftet me rima tu amnike. Sikur n'haj vali, am fak t'u bo në Amerik. Bejta këtë qvi. Unë jam mortë për me pri. So për muzikën tonë ngushtime. Valoj kjo e muzike dhime. Unë s'jë mortë të muqime. Një ekip se ko me mrime. Kratem. I mojtën ka për migra. Me full për mu mujnë me ta. I mojtën ka për migra. Me full për mu mujnë me ta. Për biznis kejtë në thirin. E din që për fullin me matë mirin. Ty të për shëndesve që për mamon qirin. Që njerë sitër që mere për shqirin. A do një tregu krejtve që e ki meritu me ardha jo? Po, po, gjithëse se veç predesh pak se ku më t'jap diqka ty. Qka para? Se kena me hi ko gja fell qëta shqo s'jom pove. Dorata, naj kesha? Që, që, që. E qëta shti e mirë ti. Ta ma lekin, shkoj puzdetin, dreqen vija te bregdeti. E marlekin shkoj buzdetin dreqen vija te bregdeti. Për këta quna nuk o dirti. Kërës këm qën taksi Roberti. Kopi nora s'këm Roberti. Huna bora e koncerti. Rita ora ma ong pecin. Lujna qo keci ma leci. Pe arushës tu të tkeci. Me arusha une eci. Fakin fla like une genci. Fakin anqov darda leci. Shuk të spajsi qatë së speci. Me tati e karka leci. Rima cmut apo gradeci. Për me bolloj mirci. Ljod ma tuk nusi për ty. Su mer vash ju vim për këthy. Spagun lek loturën gjys. Ok pruda qys. Vasis los. Banjo me një rus. Une dus. Ajo bus. Seksi bët pëm bjus. Shti me koj cigreta koqin. Dëth që tena nuk një roqi. Papën si e kalamoqi. Rezidenca pëj pëlloqi. Kit gojle kjo shoqi. Moti hoqi. Ma i furti. O kushët e troqi. Bang up. Ta shoki pobën aventura. Dor karaki kinja bira qura. Se këm priqë. Kështu bjen puna. Djoli rim biznes me bura. Zdo ce bëtës ko me ndru vetura. Zdo ce bëtës ko me ndru frizura. Unë nuk luna për një rari. Se shumë shpejt ko me bo rari. Leqe pe djegi po bile pe djegi wari. Me dy famna nga stroberi. Kishin ty si jëm Jim Carrey. Më thuj që farkon kënë zirë dhejse. Qasi vazh të nxeri kom. Kalju kudra molje. Tu i thon vetës ka dal dolet. Ash ka orku a mu gut. Komik put që tu petolet. Kisha dhon me dolet. Që pëthu po dhipat meritojn petolet. Ti ma fi. Lebe mos bë seriole. Sip mi was I last flow. Smut me bypass. Dre dhe majtas. Gjathas. Wifi papas. Mere vesho kajtas. E qi vesh më mdon rast. Ma trapas. Kotran tas. Nuk po jau që do mas. Rim bashk tash. Por i pia mas. Pra panica dhim t'ni o mas. Po action vesh pa mas. Direction from my boss. So për lekim të dhe thaus. Mari nëj si merin house. Koncert i shkën aus. E tat raus. E tat mas. Super cat fët e mouse. Me idea bona shkas. Miloni mi vite mas. What I want it in this life. I will realize. Vet cigore 03. Nuk ke festim me dhe crash. Brina kinja dhe dash. Hajt e ndash. Kejt belesh edhe fresh. Atmosferan trash. Masajir kan gjash. Mosa flash. Nis gja cash. Vullin si grup buqesh. Thojnë pëm nëve do e zesh. Pës ta duash do e lesh. Konga shkej për lesh. Me nejt me mu s'mu hash. Kur da mës me full s'mu hash. Se mu desht. Me thon vesh një laf. Mu mungon kryna i shtraf. Dhe i zi kuj që bona maf. Shkrysa në paragraf. Boret nalt. Për miraf. Dropi nalt. Grinet kaf. Cëj i bala part. Me borit bar vet so brej. Por i part. Titorin do lap. Në repart. I nxirit te hat. Kur s'nina rehat. Jasht. Yeah! The big boy. Ta hon. Ljuske. Alo. Kem, alo. Kem. O jone.
O, pest të është merri se... Ka me a thy kamen sonde. Kusht ka hyp në shpin? Po? Shko hyp në shpin. Shpin, shpin. On t'lypi ty. Ty, ty. On s'ta lypi shpin. Shpin, shpin. Nëse s'jau qen, nesër ta qin. Ta qin, qin, qin. Nëse s'jau den, nesër s'ta din. Din, din. Kusht ka hyp në shpin, shko hyp në shpin. On t'lypi ty, on s'ta lypi shpin. Nëse s'jau qen, nesër ta qin. Njëzët kom t'u full për shoke kur bjan puna s'hin. Jo që po ma kari për ta veç pekqyri so kan kapacitet. Me ma këti fjollën motën se edin që bina pet. Artist pasin e me papos qëllimin e vet. Për t'u shtirë për mullet ku je gjevesh numër dhe një zet. Repera talava, muzik për Panama. Ja ke hu vetës qëllimin nuk si lësh kana mo. Edhe derën ta kalzoj zvjen se je kalla mo. Njëzët buran ta volin ur në shoki mirë habo. Hajvona veç ka ma hola jem ka bonona. Nuk jeni ju për këtë gjona i pa thyshim qatë të shona. Dona on zemra preki. Te rizi so benzi po te rizi o hekti. A je vëmë. Edhe njo? Hajde. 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 Gojoni. Joni, Joni. Kej koncert për tos njoni. Kej koncert për tos njoni. Kej koncert për tos njoni. Joni, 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 Joni. Kej koncert për tos njoni. Kej koncert për tos njoni. Kej koncert për tos njoni. Joni, Joni, brrrr. Sa në t'kam bro dhe në vendore më në shmithir frutin. Krasin me mu jeni vesh një copë mute. Folin gabi ma më guen një okë pute. Te edin që ty a vera thun s'ja o fute. So për që e ma ngup kejt rop t'i qifsha. E so për muzik tonë e muzikën tonë e ta dhifsha. Më thojnë bro në alu bollë po t'y bend t'i nifsha. Që na i ho kejt rëpera të t'y bend t'u ngifsha. Si une t'i numroj në gishta. Fjoll t'i thom direkte une nuk t'il shoj me bishta. S'fam në tonë se qin mir e vazhdo me gishta. Rima do një rishtas, gjerq fishta. Ma shumë groshti se BMW-a. Ma shumë qitët gruja se CD-a. Sex me të martu me Edvea. Se ne from LA-a AB-a. Kur doj me bodes më thujnë mëse bo. Mëse bo, mëse bo. Nëse do më bodi kushi me o palju dhipin veç lek. Po se do edhe shko edhe pak i gjej lek borç bon. Kës stresin e heki ty ja jam guj gjermon. Kës nxeri uzin biçontës. Se lon bëni bondës. Dhe shkull ke pos lon dhe beset i si e londës. We, se një jam o we. Edhe fem na jute kune një thot we. We, se një jam o we. Haver shumë i smutje. Oh we, hey we. Se një jam o we. Edhe fem na jute kune një thot we. We, se një jam o we. Haver shumë i smutje. Oh we. Jasht. A keni alo a jo? E jo s'ka mo. S'ka ha? S'kemi. S'merna mo me ty. Prej sonte me mu jëm pireva. Prishet. Unfollow, block, delete, bin, s'kam më shok. Dhe që na pe aty t'kam shok. Apo a? Po gjithë qysh. A o ljoshme. Edhe për ty. Edhe për, një po që edhe për. Që din ti? Arzintore në jëncës. Për shëntesim. Joni, falinderit shumë që je konsonte me mu. Vjan mirë edhe pe juve shumë. Falinderit krejtve që gjithmon jeni me neve. Falinderit shumë ekipës, falinderit Johnny Black, Ask Jack e krejt juve. Prej me e meritonit, djenën tjetër, natën e mirë. Zemrëm qëtë, fjaku s'ko me t'jon për me një herë. Po kom me t'jon, pak e nga pak. Unë ka ma pasë t'i. Unë ka ma pasë t'i. Unë ka ma pasë t'i.